Autoriteti rrugor shqiptar për qarkun e Korçës në kuadër të sensibilizimit për pastrimin e akseve nacionale ka bërë me dije se do të fillojë zbatimi i gjobave për ata që ndotin ambientin, sidomos në kanalet anësore të akseve nacionale. Një gjë të tillë ka bërë me dije Gentian Pere, përgjithësi autoritetit rrugor shqiptar qarku Korç, i cili ka kërkuar gjithashtu bashkëpunimin e banorëve që jetojnë pranë akseve nacionale për të mbajtur pastër ambientin. Pere ka kërkuar bashkëpunimin me autoritetet vendore, por edhe me policinë e qarkullimit për të zbatuar planin e masave administrative për të gjithë ata që shkelin ligjin dhe ndotin akset nacionale. Institucioni tonë jo vetëm ishtë bashkuar nismës të prefekturës Qarkut Korç për pastrimin e teritorit në të gjithë Qarkun, por me këtë rast bënde sensibilizimin e të gjithë drejtuesve të mjeteve, të cilët s'duhet të hedhin plerat anës rrugës, mbetjet e tyre, pasi ne do në bashkëpunim edhe me qarkullimin rrugor me policinë e Qarkut, do vazhdojmë të ndërrujmë me gjoba në të gjitha raset kur ne të shkojmë hedhin e mbetjeve anësore. Njëkohësisht, ju drejtohem edhe banorve përreth akseve nacionale, që jo vetëm të mos hedhin mbetjet e tyre anës rrugës apo në kanalet anësore të trupit rrugës, por duhet me çdo kusht të bëjnë dhe pastrimin e tyre anës arave ku ata disponojnë, por edhe në hyrjet e arave ku ata kanë pronat e tyre. Duhet thjesht një bashkëpunim edhe me institucionet vendore, por edhe me ne do marrim masa në bazë të kodit rrugor për të gjitha të rastet që do gjejmë hedhjen e dherave me mjetet e tyre, me mjetet kamionçina, qoftë edhe nga makina drejtuese e mjeteve, do shpërsojmë ligjin pasi çdo punë që bëhet në mirëmbajtjen e akseve rrugore e dëmton hedhja e mbetjeve anës rrugës. Dita e sotme ka qenë një aksion për pastrimin e aksit nacional nga Zëmblaku e deri në Liçenas, ndërsa në ditët në vijime e njëjta gjë pritet të ndodhë edhe në akset e tjera nacionale të qarkut të Korçës.